në forumin bizantin të njohur si rotonda, që I përket si pas specialistëve të arkeologjisë shekujve të 5 dhe të 6 pas Krishtit, kanë filluar gërmimet arkeologjike për sondazh nga një ekip I përbashkët arkeologësh shqiptaro-francez, që po kryen studime si pas një projekti mbi topografinë e Durrësit në lashtësi. Gërmimet kanë nisur gjatë sa jave. Në gërmimet arkeologjike që nga një vit më parë, kanë dalë një dritë objekte që I përkasin një civilizimi më të vjetër sa e Bizantin. Si pas burimeve të mirë besuara, specialistët kanë konstatuar se janë zbuluar fragmente murësh që I përkasin shtresëzimit të periudës romane. Këto mure, si kurse dhe shikohet, janë pëthuise të një niveli me objektin e termave romane të zbuluara poshtë nërtesës në teatrin Aleksandrë Mojësiu të Durrësit. Po me datën 6 qershor të vitit e kaluar, këtu kanë dalë në dritë dhe objekte si një vazo varri funerar e cila u thye gjatë gërmimit, ndërkohë që kanë dalë në dritë edhe mure të plota banesash dhe kanalizimit të stilit roman. Arkeologët janë shprehur se poshtë të civilizimi bizantin dhe roman mund të gjendën dhe gjurmë të kulturës helenistike si dhe asaj ilire. Punimet do të vijojnë edhe në këtë sezon deri në mesin e muajit qershor dhe rezultatet do të bëhen publike në një konferencë të veçantë për shtyp. Ekipi përbashkët shqiptaro-francez kryesohet nga arkeologu Edi Shehi. Paralel me këtë sondazh, po punon edhe në afërsitë të shkollës Jusuf Puka. Ekipi francez ka disa vite që po kryen gërmime në qytetin historik të Durrësit. Në gërmimet e kryera në oborrin e mauzoleumit të dëshmorëve, ata kanë zbuluar se zona është e pasur në objekte arkeologjike që I përkasin qytetërimeve iliro-greko-romane. Aty janë gjendur termat e periudës romane, mozaik, si dhe fragmente qeramike të pikturuara.